Mua kjo më acaroi dje. Sepse ça ke? Ky më acaroi. Kjo, kjo më acaroi. Sepse unë u futa në dhomë për tjetër gjë komplet. E pashë që ishte lart duke bërë make-upin, thashë u bia, bia, edhe u ngjita, se po e diskutonim këtë punën e ujit të ngrohtë. Që çohem edhe nuk gjej ujë të ngrohtë, sepse mbushet gjithë ajo vaskë. Ça ka Fuqanaj? No. Pse? U prek nga gjesti Klodi. Oh no. Jo. E pse? Ha. Po ti e ke bërë kush e di sa herë këtë pse? E pse? Pas ka dalë. Edhe ti e meriton. Që kjo që më ndodhi me Elionën, s'ka pasha zotin, s'ku pas atë qëllim. Vallaj, edhe më ka prek shumë, më ka prek. Duhet ta ruash veten po. se ti kur nervozohesh, po. Edhe jam mërzit pak. Po, u kry mo ajo. Po, më s'ka qenë, unë e kish, unë unë di me kërku edhe falje. Po, nuk ka qenë ai qëllimi, besoni. Që kamerën e ki përballë, po, po dhe e sheh që nuk ka qenë. O të e ndjen, momentin që e ndjen, Do me thonë s'u konë, se po e kuptoj vetë, se unë qështu për Elionën kur e kum pas, e ndjejsha dhe kajsha, vetëm se njeri kur ë n'faj e ndjen. Nuk ki nevojë. U kry mo. Ku për, ku për me djalit teme, ku me di që ndihet aja. Kupton? Jo, se e kum vrejt që në stres. Pe djeshit e kum vrejt, në prime e kum vrejt. No, harroja atë pjesë mo. Unë kur gaboj, e pranoj. Po nuk e bëj me zemër, me qëllim. Edhe kur, kur është dikush me emocione, s'e kom nguc. Dola jashtë me kulic dy biletet e mia, nuk i kom shfrytëzu vetëm këta me shku WC edhe me shku me pi duhan. Edhe unë e kam zemër, shpirt. I kom thonë biletat e mia, shkoni. Kryni nevoja. Unë me kulic dola jashtë, me fol diçka, Labinote kushtrimi bubi, bubi, bubi. S'është rregull kjo. Kur je emocionum, mos e prek personin. Se është gjynah, Zot ka lart. Na dy minuta kemi. A di që na kanë thonë mrenda që muni mu penalizu menjëherë me dalë me zarf. Krejt. Edhe une, i vetëm me shenjë, kupton asaj, shtu të duhet që nuk e di, s'du me fol, ai që që e, për, ai e përdore shenjën. Mos e me fol, mos e se gjynah, mos e gjynah se unë kam, jam baba e dikujt, jam djali e dikujt. Kjo, kjo shkon, i mëson diçka, i mëson për të mirë e kësaj bijes, i them, një nuk guxon me harxhu ujë në vazë në mëngjes. Ti s'mundesh me bërë dy minuta, tash e kena edhe kjertës pa ujë. Po jo, ore, ishte mënyra. Ore, nuk ka asnjë lloj problem. Po. Unë iu ngjita i thash të lutem, o Bia. Të lutem, mos e bëj më vaskën në orarin kur është paradite, sepse vaska merr shumë volum uji të ngrohtë dhe e mbaron. Dhe ngelim ne të tjerët pa larë. Jo tani më tha mua të mbaroj një herë make-upin pastaj. Faleminderit. Jo i thash tani. A di sa jam ndi keq edhe për Ja pse ti je nga Temu. Ti fol për mu. Po ja sqaroj. Pa prezenca ime moj. Ti nuk ka guxim. Janë kamera dhe nuk gënjej dot. Pse fol për mu, jo me mu. Nuk tha kurgjo keq. Ti je false Bia. Jo false. Ti përdor njerëzit vetëm për interes. Boft mirë. Të lutem, jo, jo. Ti përdor njerëzit jo, jo, vetëm për interes. Jo falsa, fansa, fansa. Si unë fansa jote, po, larg qoftë, vras veten. Pse fol, pse fol për mu edhe jo me mu. Po, me ty s'kam të flas me ty, nuk kam qef, po mos fol për mu. Mos fol për mu. Edhe ti e di shumë e mirë, në që se ti fol për ti, askur nuk të ndëgjo. Ti ka nevojë për diçka interesant, se unë e Bia Khalifa. Aha, pasha zotin po. Po, po ti vetë fute gropa vete. Ti është kontradikt me ti vete. Nuk jam interesimin për ti, po ti fol vetëm për mua. Hajde, hajde, fol për Bia Khalifa, fol për Bia Khalifa. Të ëndërroj Bia. Ndoshta ti, ndoshta po, mësoj po. diçka po, nga Bia Khalifa. Hajde, t'rujt zoti. Po më ka ikë mosha të bëhem si ty. Qetësohesh. Emocion është, në emocion. Jo më rri, rri më rri të je shefi, se me ikët që më bashkë. A ki pa çfarë human është, qa sa human është ky, ky, ky Klodi, bukur. Shkon ajo, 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 ai Klodi, E nderon, e respekton, shkon kundër Klodit. Eliona. Pasha Zotin nuk po, është, nuk është e pastër ajo shpirt. Po ja ke pru dhe ti harxh. Kujna? S'më kupto ku do me dalë. Po rregull, po dhe ti ja ke pru. Nuk është e pastër. Po. Po ti ja ki pru. Nuk është e pastër. Po ti ja ki pru, dhe ti je fer. Gjithmonë i kon fer, por që ti po ladh ja ki pru. Se vjen tani do të presi 700 herë, por le të vi, s'ka problem. Jo. Ë Edhe tha mos më trajto si si antikapate, më tha mua se e di ça është buliera. Domethënë mu sul.